60-10 zhvilluara në ligën e tretë në grupin Perëndim në kuadër të javës së ditë. Skuadrat vendase shënuan dy fitore, tre përballe përfunduan me shifra të barabarta, ndërsa në një ndeshje fitues dolën misafirët. Janë shënuar gjithse 22 gola. Në ndeshjen derbi të javës së ditë të kampionatit në ligën e tretë në stadiumin e Kamjanit, skuadra vendase Kamjani shënoi një fitore të sigurt kundër ekipit të Zajazit 2-0. Autor të dy goleve në këtë përballje ishte Senat Fezullaj në minutën e 9 dhe atë të 50. Në dy raste të ky futbollist shfrytëzoi gabimet e portierit misafir. Gjatë 90 minutave të kësaj ndeshje derbi, dy ekipet krijuan në disa raste për të shënuar, mirëpo sulmuesit e dy ekipeve nuk ditën të shfrytëzojnë rastet e dhëna. Fitoria e vendasve është e merituar pasi si duket më tepër i deshin fitoren. Këto ndeshje e përcollën në mbi 300 adhurues të futbollit. Ndeshja e ditë ligës së tretë Perëndim, bashkë ishte derbi javës, ishte lojë rënd për ne, rëndësi se patëm ndeshën kundër Zajazit të Kërçovës, pretendent që janë për ligën e ditë. Ne tentojmë prej lojës në lojë, shikojmë skuadrën tonë, shikojmë dhe vetëm lojmë futbol, asgjë tjetër. Do t'ja lëm kohës ta tregojë se e meritojmë për rang më lart apo jo. Në përballje tjera të javës së ditë, befasia më e madhe ka ndodhur në Forin, ku skuadra vendase Vardari ka psuar nga ekipi Bratsko 0-2. Drejtësi në këtë përballje ka ndajtur Muzaferi Ismaili nga Sollarse Epërme. Recica, me një lojë të mirë dhe efikase, ka gjunzuar ekipin e Vrapçishtit 5-1. Përballja në Poroj ndërmjet Skënderbeut dhe Gradecit ka përfunduar me shifra të barabarta 4-4, ashtu si edhe në përballjen në Zhelin ndërmjet ekipit Liria dhe Shemshova që ka përfunduar 1-1. Me rezultat identik ka përfunduar edhe ndeshja për parimi arsimi që u zhvillua në Reçan. Rezultatet e javës së dytë: Kamjani Zajazi 2-0, Liria Shemshova 1-1, Përparimi Arsimi 1-1, Reçica Vrapçishti 5-1, Vardari Bratsko 0-2 dhe Skënderbeu Gradeci 4-4.